Galeria Arteve të Tof në Bashkëpunim me Shkollën Fillore Komunale Mirgjeni organizuan workshop. Ky projekt është financuar nga Ministria e Kulturës. Galeria Arteve është një mundësi për të zbuluar dhe talentet e rinj, të cilat e duan artin dhe krijimtarinë, thot në deklaratë për media Behar Ferati. Jemi angazhuar 5 ditë me punonjës nga Galeria Arteve dhe kemi nxjerrë një numër të madh të punimeve, thot ai. Për ditën ndërkombëtare 1 qershori ne manifestojmë me ekspozitë ndër të ditës së fëmijëve, deklaron Behar Ferati, këshilltar në Galerinë e Arteve. Sot pas një pune 5 ditore, një workshop i organizuar nga Galeria Arteve Pamore qytetit Tetovës në bashkëpunim me Shkollën Fillore Komunale Bratës Pamidjeni për hir të ditës për të shënuar ditën 1 qershor, ditën ndërkombëtare të fëmijëve. Kemi organizuar këtë workshop dhe sot ja erdhi dita që këtë punë që e kam bërë në zonësit e shkollës fillore, ta festojmë edhe ta përgëzojmë me një ekspozit. Pra, kjo është një projekt, si që ceka i Galerisë Arteve Pamore, i finansuar nga Ministria e Kulturës, ku ne si galeri gjithmonë u japim për krahje fëmive, edhe për kushtim, duke u munduar që të nxjerrim, të zbulojmë edhe talentet e rinj, të cilët e duan artin, e duan këtë fushë krijimtarisë, dhe duke i furnizuar me materiale për vizatim, për pikturim, dhe kështu që pasi ju kemi ndarë materiale, në bashkëpunim, do me thonë me drejtorin e shkollës, arsimtarët e vizatimit, që ka janë të kyqur të angazhuar në atë shkollë, kemi bërë një përzjedhje të nxënësve, normal, ata fëmi që dëshironin të kyqen në këtë projekt, dhe gati diku 5 ditë kemi bashkërisht me të angazhuar punonjës nga Galeria Arteve dhe shkolla fillore, kanë punuar dhe kemi nxjerrë një numër të madh të punimeve. Dhe ja sot për ditën ndërkombëtare të fëmijëve, 1 qershorin e manifestojmë pak me një ekspozitë.